një transmitim direkt për një intervist të radhës me shumë interes, sepse mbrëmjen e djeshme në kodë është qelur ekspozita e Bujar Lucës, a e është një piktor i njohur, do t'jetë me në studio së bashku me Ena Bulku, kuratorin e ekspozitës. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes, faleminderit. Dhe vini pas një mbrëmje që vërtet ka qenë me shumë emocione, apo jo, zoti Bujar, sepse hapët këtë ekspozitë dhe ishte e dyta, parësisht se ju jetoni prej 33 vitesh në Francë, në Paris. Kjo është hera e dytë që hapni, vini me një ekspozitë vetjake në Tiranë, apo jo? Pa. Keni pritur shumë gjatë? Për një ekspozitë nuk kam shumë gjatë se duhet pregatitesh, sidomos për një retrospektiv. Se një retrospektiv kërkon në fakt një punë më të madhe për t'u bërë. Ka piktor që në gjithë jetës tyre nuk arrin do të bëjë një retrospektiv dhe kur për një piktor paraqitet rasti, është vërtet një fat i madh. Si u erdhi ftesa, si u bashkuat me Bujarin, pse na mund të tregoj më shumë për këtë moment të ngjizjes së bashkëpunimit? Në fakt kemi tashmë një vit që me Bujarin jemi në kontakt, që në dhjetorin e kaluar ishte sigurisht ftesa e ardhur nga kryeministri drejt Bujarit për të sjellë një retrospektiv në kod, po pjesa kryesore u zhvillua më tej. Bisedat tona të para kanë qenë vërtet shumë interesante sepse përveç një prezantimi online, duke qenë edhe larg, nuk patëm mundësi të shihnim veprat deri në momentin që filluan shkëmbimet e fotove dhe kur unë udhëtova pastaj drejt studios së Bujarit në Paris. Sa foto janë ekspozuar në... Janë 71 vepra. 71 vepra, si bashkë po. Por jo detyrimisht një vepër konsiderohet si një vepër, pasi është një puzzle i tërë, po e them me fjalë të varfra, i cili krijon dhe formon imazhin e më pas si jep edhe vizitorit të eksplorojë përtej imazhit që shfaqet. Po, zoti Bujar, kjo retrospektiv, sa e thellë është? Pra deri ku keni shkuar, deri ku jeni rikthyer pra me punën tuaje? Normalisht jam kthyer deri në vitet studentore, ai moment kur vërtet kishte një lloj pjekurie dhe realizimet ishin me cilësi. Dhe ka shkuar deri në vitet e afërta, domethënë deri në 2023. Se do shohim disa nga punët tua, nëse mund të kanë të njëjtin fizionomi pak a shumë pikturat tuaja apo ndryshojnë nga njëra tjetra? Si do ta përkufizoni pikturën tuaj? Ajo që e përkufizon është stili në fakt. Unë mundohem që jam munduar që të intensifikoj gjithë cilësitë e pikturës time drejt një stili që të jetë unifikuar dhe të më paraqes. Do të thonë që të jetë stili im personal dhe të mos mund të identifikohet me një autor tjetër. Në fakt kjo gjë është shumë e rëndësishme. Eksakt. Është edhe një nga vështirësitë më të mëdha që has artisti gjatë krijimit, sepse ai duhet patjetër të luftojë për të gjetur me sinqeritet se çfarë e karakterizon dhe me anë të këtij sinqeriteti ta bëjmë pah. Sinqeriteti në fakt është një nga vetit kryesore në krijim. Mua më bën shumë përshtypje, sidomos kjo lloj mënyre juaj të vizatuarit, mbase shprehemi me mjete pak të varfra sepse jemi thjesht si thua spektator, por që vërtet janë disa shenja që shpesh herë dukeshin si balltar që kërcenin, si lëvizje të çuditshme pra. Ashtu është, sepse unë në fakt jap një rëndësi të jashtëzakonshme interpretimit gestual, nëpërmjet saj një lloj ritmi dhe kërkoj ose kam kërkuar që të mos jetë një pikturë tradicionale, do me thonë që ka një bazament, që ka një thellësi, një perspektivë, i kam vendosë gjërat në planin e parë, dhe vetë vetë ju duke u vendosë në planin e parë, dhe duke i dhënë një lloj ritmi, ato duket si kur kërcejnë, se është edhe dëshira ime me fjalë që të ketë një ritëm të tilë, ose si kur janë në ajer pezull. Po në Paris keni punuar për në ekspozitë? Pa dyshim në ekspozita të shumëta që janë hapur në Paris, një pjesë e këtyre veprave sigurisht që janë ekspozuar dhe atje, por për ekspozitën... Ekspozitën të e pare kene pasu në vitin 91 në Paris? 91, po, në shkurt të 91. Disa muaj pasi kisha arrit në Paris. Ka përshtrim dhe të keni qenë nga të parët artist shqiptar që hapja një ekspozitë në Paris. Mos gaboj se logikisht edhe për këtë meritoni edhe një vlerësimi, po ta mendosh, domethënë që 91-shi një artist shqiptar hap një ekspozitë
ishte një ngjarje e jashtëzakonshme për mua personalisht, por edhe për artin shqiptar. Është vërtet. Unë kam përshtypjen që po të pyesësh një artist, sidomos një piktor, se ku do donte të jetonte, me siguri do të thoshte që vendi ideal është Parisi. Nuk e di pse është kjo ideja e Parisit shumë romantik. Është për arsyen sepse shkolla e Parisit ka influencuar gjithë shekullin e 20 dhe veçanërisht pikturën amerikane që pastaj si thua mori stafetën në kuptimin e artit. Prandaj po ju do keni njohur edhe në Paris ku ministri ka mbështetur. Padyshim, padyshim. Tani këtu na dalë. Ka edhe një lidhje një pak speciale. Shumë më përpara se të shkonim në Paris. Mbrëmjen e dieshme si ishte atmosfera? Nuk e di çfarë ju Ena, mbas Ena mund ta gjykoj më mirë se unë. Po është vërtet mbaj bujarin e rrethuan kaq shumë miq edhe dashamirës e artit sa po e diskutonin pak sot. Nuk pati mundësi edhe ndoshta ta shijonte siç duhet ekspozitën e tij, po vërtet pjesëmarrja ishte shumë e lartë. Dhe shumë faleminderit të gjithë atyre që na u bashkuan mbrëm, sepse hapja një ekspozite është një fest për artistin, është një ceremoni te e të veçantë. Po edhe për ne si kohë. Me ato emocione se si do të pritet mbase ai perceptimi i njerëzve që nuk e kanë parë punën tuaja ose atyre që mezi presin të rishohin që i kanë parë para shumë vitesh. Nëse dikush do të kontaktoj zakonisht, si ndodh kjo pjesa e të pasurit një punë tuaj? Është e mundur kjo? Jeni në tregun? Sigurisht, padyshim, çdo artist është në tregun. Në tregun francez, jeni pjesë e galerive të njohura atje? Ashtu është. Është mënyra se si një artist jeton, në fakt. Po si është jeta juaj në Paris, pra pikërisht edhe duke nisur, duke vazhduar edhe këtë pra profesionin tuaj, aktivitetin tuaj atje? Unë e konsideroj që kam pas shumë fat, me thënë drejtën, sepse jeta ime në Paris ka qenë gjithmonë e harmonishme, e qetë dhe ka shkuar në mënyrën më normale që mund të bëhet. E konsideroj me fat sepse që në fillimet e mia me fjalë jam përkrahur për arsye ose i tjetër, nuk e di se si krijohet kjo mundësi, me fjalë nëse rastësia bën punën e saj apo the shansi, me besoj që të dyja bashk, po shpresoj po ashtu që është dhe personi vetë që e provokon në një farë mënyrë rastin dhe shansin. Ky është angazhimi juaj vetëm në pikturën apo keni edhe angazhime të tjera në Paris? Jo, në fillimet e mia me fjalë me qenë se vija nga kinemaja, kam pas angazhime edhe në fushën e teatrit, të operas, kam punuar deri nga viti 2010 në të dyja këto fusha, edhe kineman. Po pastaj i kam braktisur krejtësisht, duke u konsekruar për herë më shumë vetëm pikturës. Është e vështirë të krijosh, të gjesh atë, nuk e di pse gjithmonë artistët që ne kemi pasur e vendosin tekstin tek ajo muza krijuese. Që nuk është se vjen çdo ditë. Është e vështirë ta gjesh atë? Jo, mbrëm para shkakun diskutoja me disa kolegë të mi të vjetër dhe po i theksoja faktin që kam një disiplinë të jashtëzakonshme në punë, në fakt. Unë shkoj çdo ditë në atelierin tim, megjithëse kam gati një gjysore me makinë nga shtëpia. Edhe kjo lloj discipline më ndihmon, sepse muza, siç thonim ju, nuk është një gjë që vjen pa pritmas, sa për artistët më tepër një vitë e përditshme këmbullse, kështu që thonë që disiplina dhe ajo përgatitja e çdo ore është që të mban në tonus të mirë, ëh? Mendoj dhe e praktikoj çdo ditë, me thënë drejtën. Ena, ky synim juaj për të sjell pastaj edhe piktor të tillë që i mungonin prekosh, si bujari në Shqipëri, në Tiranë, me këtë ekspozitë të dytën të tij vetjake. Pra është kjo ky është synimi juaj pra për të sjell këto emra që mbase pak larg syrit të publikut shqiptar, por që gjithsesi në arenën ndërkombëtare në Francë është nga një piktori i suksesshëm për shembull. Çdo vit, në fakt, dëshira e jonë si kod është të kemi një emër të rëndësishëm të artist shqiptar. Këtë vit patëm dy, duke cikur pak edhe gjeloshin. Po, pa tjetër. Por, retrospektiva është në vetvete një ekspozit shumë e rëndësishme për një artist. Dhe të kishim një retrospektiv nga Bujar Luca, si fillim është nderi jonë si kod. Dhe ka qenë vërtet një kënaqësi bashkëpunimi me të. Them se kemi bërë një punë të mirë, aq sa na lejon hapësira, pasi kodi ka disa salla të cilat nuk të lejojnë të bësh një retrospektiv klasike në ambient. Kjo është salla protokollare, apo?
kemi hollin protokollar, kemi salën e artistit, ku ndodhet gjithë gjeneza e artit të bujarit, po, janë të gjitha hapësirat të veshura kësaj radhe, deri tek salla e takimeve ose salla e gurit që ne e quajmë me disa grafika shumë interesante. Për më tej, unë njoftoj publikun që të vinë dhe të vizitojnë. Ekspozita nis nga sot e hapur për publikun dhe është deri në datën 30 dhjetor në dy orare që kodi. Është i hapur 9:30 dhe 5:30-8:30 në darkë. Bujar, ndjek ndo pak këtë skenën artistike shqiptare, apo në momenti që janë në Francë, ke gjithë sytë atje? Shë ndo pak që ndodhë jo, të i këtë satelitës? Jo, jam interesuar, ndjek punën e kolegëve të mi, për fatë mirë tani, kemi mundësi në përmjet internetit. Si duket, duket Shqipëria këto kohë dhe fundit? Mu më duket mjaft interesante. Ajo që doja të theksoja me fjalë, kur vjen mbas 8 vjetësh e konstaton me lehtësi, është intensiteti me cilën shqiptarët me fjalë përpiqen të avancojnë. Është, mendoj, unike. Të paktën në Francë një gjë e tillë nuk prodhohet. Ndoshta edhe për vetë faktin se shumë gjëra ka munguar dhe ka një lloj kërkese, por mendoj që është edhe në karakterin tonë. E keni kapur ritmin, edhe pse keni qenë të shkëputur për një kohë gjatë? Absolutisht, mendoj që është një dëshirë jashtëzakonshme që të shfaqet edhe që ka një lloj dominimi për të fituar me fjalë, jo në kuptimin e keq të fjalës, po për vërtet për të. Do të prisni më ka gjatë për të ardhur sërish me tjetër ekspozitë? mbaret nga çdo gjë, mbaret nga shumë faktorë. Nuk është se un pres në kuptimin e keq të fjalës me fjalë, po pritja ka lidhje me shumë. Me shumë, po natyrisht edhe me punën tuaj që natyrisht duhet të jenë sepse keni edhe kërkesën ndaj vetes madhëmendja shumë shumë të lartë edhe për të prezantuar. Po shumë kërkesa ime më e madhe ishte që sillja punë që nuk i kisha ekspozuar asnjëherë, që ishin punë të reja edhe për mua vet, po edhe për spektatorët. Dhe salla kryesore të 8 punët që janë ekspozuar aty me fjalë, vetëm njëra prej tyre është ekspozuar në Paris. Të tjerat janë të pa ekspozuar. Besoj kemi gjallë shumë kurioze sot me ata që po na ndjekin, besoj do të jenë të shumë ata që do duan të vinë të shohin ekspozitën, ato të hapur. Ne themi që u ndiem mirë, është pak, ishte kënaqësi që flasim artist ti, kalibrit dhe ti vlerësimi. Faleminderit Bujar që ishit. Faleminderit për të shumë. Ena, juve ju kemi miq të studios, kështu që ju falenderojmë për hapësirën që na krijoni dhe ne për të zbuluar pak më shumë. Faleminderit. Mirë, dhe mbyllim.